Në sekondat e fundit pas shinjve të rajonit, po ndaloj të fshinjë tuaj më të afërt që është opozita PD-ja Rithemelimit, e cila sot e komentoi samitin e përshëndeti, por gjithsesi tha se përfaqësonte varrosjen përfundimtare të idesë së Ballkanit të hapur. Në fakt, zonja Kodheli, për ju a e humbi rëndësinë kjo nismë, duke se po i mshohet kaq shumë procesi i Berlinit prej kohësh tashmë, edhe nga përfaqësues Bashkimit Evropian, çka duket se flet për një vulë finale të asaj që edhe Rama e quajti në fakt një mbyllje, edhe pse për të dinjitoze e Open Balkan. A është e tillë siç e quan opozita sot? Un kam besuar shumë që çdo proces që do ndihmonte procesin e Berlinit ishte më shumë se sa i mirëpritur. Dhe në qoftë që ne flasim për tregjet përbashkëta, për eliminim kufisht të gjitha llojeve të kufive, të tregjeve, të shërbimeve, të njerëzve, të lëvizjes njerëzve kështu me radhë, kam qenë gjithmonë e mendimit që duhet ishte absolutisht një gjë e mirëpritur. Kështu që në momentin kur një angazhim serioz i Bashkimit Evropian me në krye Federatën Gjermane i jep një ngjyrim tjetër këtij procesi, sigurisht që të gjitha iniciativat e tjera në funksion të këtij procesi të rëndësishëm eklipsohen ose përfshihen brenda këtij procesi. Kështu që e rëndësishme është që njerëzit kanë kuptuar që Ballkani i hapur nuk ishte një proces që pengonte procesin e Berlinit, apo ishte ndërtuar paralelisht dhe i bënte hije procesit e Berlinit, apo i bënte aq më keq karshillëk procesit e Berlinit. Përkundrazi, ishte një mënyrë për të facilituar disa nga çështjet që procesi i Berlinit mbante në vetvete. Kështu që në momentin që procesi i Berlinit vjen rishtas rikthehet në tryezën tonë më fuqishëm se kur, është normale që ne të fokusohemi në procesin e Berlinit, po pa harruar që Ballkani i hapur ka qenë një tendencë, një ngjarje e cila thjesht dhe vetëm ka dashur të mundsoj, të facilitoj, të shtyjmë më përpara. Pra për ju ka kontribuar disi. Patjetër. Nëse ka